Pas përfundimit të dasmës treditore, Ben Affleck kapet nga paparacët në gjendje jo të mirë. Mund të ketë qenë dhe i lodhur. Ben Affleck duke goxha i raskapitur ndërsa po largohej nga Gjorgjia pas dasmës së tij treditore me Jennifer Lopez gjatë fundjavës. Aktori Batman 50 vjeç u fotografua i shtrirë në sediljen e pasme të një foristrade me sytë gjysmë të mbyllur, ndërsa shoqërohej nga tre persona të tjerë teksa po shkonin për në aeroport. Megjithatë, gjendja e tij e përgjumur nuk zgjati shumë pasi u takua me shokun e tij të gjatë, Matt Damon dhe familjen e tij në aeroport. Aktori u pa duke hipur në një tjetër avion privat me këngëtaren disa orë më vonë. Kjo nuk është hera e parë që Ben Affleck është kapur në gjendje të raskapitur nga paparacët. Muajin e kaluar ajo u fotografua duke dremitur ndërsa ishte në një lundrim turistik në lumin Seine në Paris.